Miqtë dashur, i ftuari im në Siluete është Ergys Zhabjaku, një fotograf shumë i talentuar. Ai shquhet për portretet e tij bardhezi në fakt, por së fundmi ka çelur dhe një ekspozit që është po prap bardhezi dhe ne do ta pyesim se ç'dashuri ka ai për të zezën dhe është Ergys Zhabjaku, pra siç e thash këtu afër meje në Siluete. Ergys, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Atëherë, pyetjen e morë vesh, besoj sepse sapo e thash. Cila është dashuria jote që ke ti për të zezën? Portretet i ke bardhezi, së fundmi fotot i ke bërë bardhezi në këtë ekspozit. Po, dhe kur jam në ngjyrë dukem si kur jam bardhezi. Po. Si duket, mendoj se kështu e kam stilin, mendoj se një fotograf e bën paktin e tij me estetiken momentin që ndihet rahat. Unë besoj mund të ndihem shumë rahat kur kam raport direkt me të zezën. Edhe ndoshta nuk ka një gjatë keqe, zeza është po isoj si çdo situatë tjetër, kupton. Thjesht e bën pak më dramatike ndodhin. Vetëm se e zeza ka misterin brenda, ka të panjohurën, ka errësirën, pra ka shumë gjëra brenda dhe e zeza nuk është kaq e thjeshta që e shpjegove ti. Po, edhe luksi ekziston mes të zezës, them dhe luksi drejtën. e vërtet. Po, kundrejt këtyre më bashkangjitet edhe me tematiken. Unë praktikisht ekspozitën e fundit e kam të ndërtuar për mungesën e ujit brenda një qenie njerëzore apo një qenie të gjallë. Edhe dehidratimin që i noll në raport me ujin. Edhe e zeza sikur e ndihmon ose e çon aty ku duhet qëllimin edhe konceptin e ekspozitës. Okej, pra është ekspozita e fundit, Ergys, që ti ke ekspozuar pra këto fotot. Fotot kishin lidhje me ujin, me një shishe dhe me një peshk, pa jetë. Pra dhe një shishe, si thua, bosh edhe shishe pa ujë brenda. Po, quhet running out of water, kam zgjedhur këto dy elemente që janë, sepse edhe logjikisht një shishe është objekti që është i shpikur që të mbaj uji. Ndërsa peshku e ka ekzistencën, e shpjegoj edhe në tekst që e ka ekzistencën e lidhur me ujin, nuk e imagjinojmë dot një peshk pa ujë. Normal. Në momentin që peshku edhe shisha ndodhen në një background uji, edhe asnjëra apo as tjetra nuk mbart ujë, praktikisht them që është prish marrëdhënia e jetës me ekzistencën. Edhe running out of water, unë flas më shumë uji është një simbol i vetë kohës brenda procesit të në një trupi njerëzor apo të gjallë, të paktën. Po. Okej, ti ku i bëre fotot? Ato fotot janë në prezencën e ujit, praktikisht kam qenë në një nga këto plazhet ose vjen bregdetaret e Shqipërisë që shqyre kena me shumicë. Edhe janë të fotografuar brenda një dite, edhe se koncepti ka kohë që më të ndonë, sepse ky është një projekt i ri, unë praktikisht kam mbyll një projekt të vjetër që i përkit të rrugës, i përkit të dokumentarit, i përkit të qenie humane, edhe kam fillu, vitin e fundit kam fillu të kërkoj, ose të paktën kam ndryshu pak mënyrën e kërkimit. Si për shembull, gjithë mendonin se unë do kisha figurë njerëzore si epicentër të simbolit që të zgjasha, por unë prap njeriu t'i flas me këtë ekspozitën, kështu që me njeriu kam raportin, por kam ndryshuar edhe vetë, kam ndryshuar në mënyrën se si logjikoj, në mënyrën se si ose të paktën ku kërkoj informacionin. Edhe kjo ekspozitë është ndërtuar brenda një ditet. Thjesht kam prit momentin e duhur të dritës, sepse fotografitë janë bruto, janë siç janë fotografu. Tentova të zgjidh këtë moment procesin e një fotografi. Shkova në manual edhe fotografova bruto atë që natyra më dha. Edhe si që ishin bruto, shkova edhe i printova edhe e qova deri në fund këtë mekanizmin fotografik mund të qyj. Isha në një nga këto ditët që unë e qyj ditë me kontrast të bukur drite. Sepse ka ditë me kontrast të keq drite dhe ditë me kontrast të bukur, qelloj që ishte kjo dita edhe veprova, bëna gjëran që duhet të bëjnë një fotograf. Në zonën e Velipojës e ke kryer fotot, apo zonën e Durrësit, në cilën zonë? Në zonën e Durrësit. Në zonën e Durrësit. Kënej mes Gjirit Lalzit edhe. Tash ai peshk vërtet ekzistonte aty?
Se ishte disisi i madh si peshk, apo ti e ke zmadhuar pastaj me efekte speciale? Jo, nuk e kam smalluar absolutisht, nuk kam bërë asnjë lloj procesit me ndërhyrjet me. Situata ishte që unë e pash, ai qëndrote është i pa jetë dhe qëndrote në rër. Edhe fotografova atë moment, më së ne thash, okej, do ta bëjmë provë sikur ky të jetë dhe e vetmja gjë që bana ishte që ta kallsha në ujë. Edhe aty më së ne më shkaktoi komplet reaksionin që okej, duhet ta krijoj këtë deri në fund. Kuptoj. Kjo ishte piknisja e ekspozitës? Ky peshku ka qenë piknisja e ekspozitës? Po. Më së ne kur e identifikova, sepse unë kam shumë dëshirë gjithmonë t'i ve përballë dy, edhe në ekspozitën temet e parë, që kisha fliqa për energjin, untapped energy, kam vu përballë fëmijët e një X moshe në raport me disa kuaj të lirë në një fushë. Edhe fliqa për këtë energjin që këto dy krijesa kishin apo shfaqin. Në këtë moment, ky lloj paralelizmit, kur ndërtova situatën e parë me peshkun, u përpoqja që të ndërtosha edhe i situatë tjetër që me erdhi shishja në kokë. Ergys, ti gjithsesi le të themi që e çfarë kemi parë pak a shumë te punët e tua deri tani, ekziston ky pesimizëm brenda tek fotot e tua, shfaqet. Mund të jetë pak melankolike, por jo pesimiste. Jo, unë zakonisht nuk është se jam një individ shumë pesimist, jam mund të quhem pak i errët, po nuk mund të quhem edhe pesimist, të më drejten, sepse jam një person optimist, mund të quaj veten optimist. Po, ndoshta logjika jeme ose predispozita jeme fotografike ka një devijim kundrejt një lloj fotoja melankolike, dhe këtë e veri edhe në studio. Praktikisht çdo individ që unë kam fotografuar, ka një lloj, i ndjehet një lloj melankolie brenda imazhit të secilit, por si duket këtë arrit të shkaktoj. Këtë do donim të dinim. Pse e ke këtë? Pse e shfaq ti këtë, ose pse e përçon më saks? Se është diçka që ti e përcjell atë. Duket edhe tek portretet, edhe tek fotot, tek punët e tua. Po kam një përshtypje se unë ka diçka të trisht për shembull brenda teje apo jo? Na futet kujtojmë në mërmorje. Ka diçka unë që në shije muzikore pëlqej një lloj muzike që është rock, për shembull Pink Floyd janë një ndër bandat e mia të preferuara. Ose në letërsinë që kam lexu të përmendë një që e kam për zemër, mund të jetë Baudelaire. Si duket kam kërku ose jam kultivu brenda një rrymë X. Edhe si duket edhe shija jeme apo mënyra jeme transmetimit duhet ketë lloj vibrimit kundrejt të errëtës apo melankolikës. Këtë po arrit të mendoj në këtë moment. Nuk e kisha, faleminderit që ma bane, sepse nuk e kisha menduar në një përpara. Okej. Mirë, Ergys, kjo ekspozitë, si thuash, është edhe një punë që ty të shfaq më tepër, apo jo? Domethënë, ka një lloj qëllimi këtu që kërkon, si thuash, pse nuk mund ta them afirmim, po nuk gjej një fjalë tamam më të duhur me një fjalë, po her pas here fotografit në ditët e sotme i duhet të bëjë lëvizje të tilla për të shfaqur edhe më tepër, për të nxjerrë dhe talentin më në pa. Shumë saktë. Normalisht, sepse tregu është i tillë që është më i ashpër, është më i egër. Dhe ndonjëherë duhet të gjesh me domos sakrifica të tilla ose gjetje të tilla, me fjalë, për të afirmuar. Shiko, unë vitet e fundit e pash veten të përfshim me punët commercial edhe studion, edhe jam shumë i lumtur që puna është shumë mirë. Por paralelisht unë kisha projektet e mia që janë të gjitha në arshiven tem, edhe njerëzit nuk i shohin këto. Edhe zgjolla që të hapi website-in zhabjaku.com që të ndasha projektet e mia. Por e pa që nuk është e mjaftueshme, ndoshta edhe kur mendova se ekspozita e fundit ishte në 2013 edhe ishin bërë 60 kohë. Thash, unë nuk jam një person që bëj lëvizje të nxituara, edhe mendova, okay, 60 duhet ta ndërtej një. Kur u bashkova me galerinë 70, praktikisht se nuk jam i vetmi artist që është brenda galerisë.
është Jon Kraja, është Orion Shima, Albana Dine edhe unë. U bashkova edhe ishte shumë i lumtur sepse më kriju një mundësi që unë një herë në vit mund të shfaq një ide, një produkt, me dha praktikisht një lloj shtyse që unë duhet të ekspozohem edhe nuk është gjë e keqe të ekspozohesh praktikisht. Nuk jam një nga ata fanatik që duhet i mbaj këto sepse në fund të ditës duhet të ekspozohesh. Ti e ke hasur këtë vështirësi Ergys në fillimet e tua? Ke hasur vështirësi për të shfaqur? Që talenti yt të duket, të jeti dukshëm? Po, u banën shumë vite dhe ta thash edhe parë, unë nuk jam individi që bëj hapa të pa sigurta ose të pa mendume. Edhe jam gjithmonë ai personi që ndalem në një hap edhe tentoj që me kuptu momentin ku jam unë edhe momentin ku është realiteti që me rrethon. Edhe praktikisht unë e quj kostër vitet të vitet. Edhe tani e ndjej që nuk kam një lloj as frike, as lloj stepjet kundrejt projekteve që mund kem. Edhe kam absolutisht projekte shumë të mira që janë akoma të pa ekspozuar dhe janë akoma në kërkim. Janë akoma në zhvillim edhe jam i lumtur për momentin që jam në këtë moment, sepse edhe me shfaqjen e fundit, me ekspozitën, edhe me studion, edhe me procesin, edhe me sigurinë që vetë kam fitu gjatë viteve, dhe realisht jam i lumtur me këtë. Okej. Çfarë projekte të presim pra? Sepse the që ke ndërtuar disa projekte. Nga atëherë, ky është kërkon të zmadhosh tash i projektet, besoj, se gjithmonë vin duke u zmadhuar. Këtë e kam qyt një punë, edhe është një punë, në tekst kam shkruar që kjo është një punë, e gjitha këto 9 fotografit janë e njëjta punë. Edhe flasim për hapjen e një projekti të brenda kësaj klime. Kështu që nëse e quaj melankolike apo të errët, besoj se do rri edhe shumë kohë brenda kësaj klimet, sepse edhe gjithë fotografitë që kam në mbështetje të këtij projektit janë po prep brenda këtij lloji kërkimit, edhe unë kam qenë gjithmonë i lumtur kur më hap një projekt, sepse është më mirë të hapet një projekt se sa të mbyllet. Edhe unë e njoh veten shumë mirë, do më hajnë edhe disa vite kjo si klimë, si gjendje, edhe për këtë jam i lumtur. Pastaj do kthehesh ke ngjyrat? Nuk e di, ma. Shumë veta më thojnë për ngjyrën, edhe jam vesh me jeshile sot. E ke thyer se gjithmonë ti ishesh me zeza. Historikisht me zeza dhe sot thash, okej, do shkoj me jeshile. Nuk e di faktorin të me ngjyrën. Çfarë kemi këto ngjyrat njerë që nuk i përdor? Nuk ndihem rahat të ngjyra, dhe nuk kam pse të ndihem rahat. Ka artistë shumë të mirë në Shqipëri që merren me ngjyrën, edhe kurse unë mund të jem të këto monotonet, të gjystone, të hirta, por si duket, psikologjikisht deri aty mund të shkoj. Po çfarë ka në ato ngjyra? Çfarë të pëlqen? Kur i provon ti, pra, nuk flas ke të tjerët. Pra, tenton ndonjëherë? Tentoj, edhe me vjen gjithmonë me qesh. Domethënë, e bëj ngjyrën, domethënë, unë kam 2 këndvështrime për ngjyrën. Momenti që unë e bëj një punë komerciale, e zem në studio pa tjerë, e shikoj si proces të punës, ose e shikoj në shërbim të punës. Kurse në momenti që u zgjedhi me ndërtu një fotografi për dëshirën teme, edhe e shkrepi në full color, edhe kur e shoh se më kap një lloj, më duket sikur s'është e emja, edhe më duket sikur nuk përban pjesë të kërkimit tem, edhe ka pas shumë raste biles në projektin e rrugës, kam pas shumë raste që 2 vjet rresht i shkrepsha me ngjyrë dhe nuk isha e dosha ngjyrën me se s'bën. Të ishte prezent, edhe fotografinë e kërkosha në ngjyrë. Momentin që se unë kam procesin, e kërkoj, e la aty dhe ata grupim fotografish i shikoj mas x kohët. Nuk e shikoj direkt fotografin personale. Edhe kur i shikosha më zënë me kapte lloj kështu edhe i kthesha gjitha në all black and white. Portretet janë pika jote më e fortë, do i vazhdosh apo jo? Por do t'i lësh vetëm aty në studio apo kërkon ta zirosh edhe këtë punën e portreteve? Po, portretet janë një pikë që unë e kam bë praktikisht studja është në shërbim të i fotografie komerciale. Edhe
unë e kam pa paktin që të zgjedhij një diçka që di ta bëj, po pa të rrethu edhe veten. Edhe e ndjej veten shumë rahat e portreti, ose të ndërtimi i një portreti. Portret nuk do të thonë vetëm të jetë një kompozum në plan portret, por mund të jetë një individ në kuadrin e portretit. E ndjej veten shumë rahat, sepse për mua është edhe një mundësi me njoft individet. Ne praktikisht e kena një eksperiencë bashkë në studio edhe aty deri diku të kam njoft gjatë momentit që komunikoshim apo ndërtosha imazhin. Edhe me portretin jam shumë i lumtur që të paktën kam filluar këtë procesin e mirë, pozitiv, edhe jam i lumtur që po me ecën ose të paktën ka një lloj audience që nuk e shoh shumë. Për portretin dihet që duhet shkojmë ke Ergysi. Nuk e shoh shumë veten te zhanret të tjera të fotografisë brenda fotografisë komerciale. E shoh te komercializmi, por nuk e shoh shumë veten më kanë pyet shumë njerëz për faktorin e fashionit, por e shikoj më shumë veten te portreti. Kuptoj. Po nuk do bësh ndonjë ekspozit për shembull të tillë apo nuk nevojitet? Ne mendova të betoj, kam menduar që unë duhet ta ngrej një ekspozit me portrete, por i kam lënë vetes edhe më pak kohë që të gjej disa portrete të tjera që sepse e ndjej akoma projektin që mund ta çoj edhe më shumë. Edhe ka individa të tjerë që mund të jenë individa shumë interesante të ndërtoj këtë seri në portreteve. Edhe pse jo, vitin që vjen mund ta konsideroj një situatë tillë. Kam një vit përpara. Po, dhe këto portretet mund të bazohen tek personazhet publik, personazhet me emër, siç i ke ndërtuar deri tani portretet, apo nuk ka rëndësi kjo? Mund të jenë edhe personazhet pa njohur. Mund të jenë edhe personazhet pa njohur. Mjafton që ti të shfaqësh një veti, si thua, të portretit. Por, të personazhet e njohur, efekti që shkakton një personazh i njohur tek pala që e shikon atë fotografinë, është aty vetëri edhe aftësia më shumë e fotografit për deri ku e ka çu fotografi këtë personazhin e njohur. Në kuadrin e një personazhi të pa njohur, publiku ose kushdoqoftë që të shikon një personazh të pa njohur edhe një fotograf të mirë. Por nuk i shkon deri në fund procesit analitik të këtij individit, raportit të këtij me fotografin edhe deri ku fotografi e ka çu këtë individ. Prandaj është pak më e kollajt të merrem me personazhet e njohur për të ndërtuar një projekt të tillë. Ergys, falenderoj që ishe në Siluet. Faleminderit. Edhe do thua edhe diçka tjetër që gjithmonë intervistën që zhvilloj me ty, zhvillohet shumë artistikisht, pra, nga ana profesionale, fokusohet shumë, sepse ndoshta edhe ti je personazhi që të fut shumë brenda në atë gjendjen e Kam përshtypjen se reflektoj këtë. E reflekton atë gjë në fakt. Okej, dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit. Sepse seriozisht e them që e respektoj shumë punën tënde. Faleminderit. Është fantastike. Ndërkohë për gjithë publikun do të shikoni një kolazh fotosh nga Ergys Zhabjaku.
Të nderuar teleshikues, ky ishte edhe programi Siluetës për mbrëmjen e sotme. Bashkë do të shihemi të shtunën e ardhshme gjatë javës, ditën e mërkurë në orën 11 jemi ritransmetim në Instagram Siluet Vizërëtësh dhe Gerta Gixhari. Ndiqni backstage-et dhe bashkë natën e mirë. Ka rrezik të vim prap kështu kur të mbaroj sezoni, ose po nuk pa dhe shtatorë vi këtu. Domethënë këtu vim kur s'kemi çfarë bëjmë vi këtu, kur s'kemi punë domethënë vim këtu. Ja më unë të veshë se e du domethënë. Është si një shtëpi e vjetër, e mirë, edhe e gjitha jona se jemi kështu taksapagus të mirë. Taksapagus, po. Dhe e duam të veshëm. RTSH, kemi ndryshuar nacionin. RTSH, Radio Televizionin Shqiptar. Pa radio Televizionin Shqiptar, po. Jemi që të vëshë, ashtu si që ema disa rrugëve që nuk i ndërojmë akoma, do me thënë, mbyllë. U bëm gati 3 herë, për të mbyllur Siluetën.